E morë çmimin më të mirë sportiera e vitit. Për ty çka do të thotë ky çmim? Për mu ka qenë si problem me krejt punës që e kom bo gjatë këtë 9 vjetëve, edhe besoj që e kanë po edhe njerëz se sa unë punoj për mu konë këto ku jam sot. Sa është e vështirë që brenda një viti me arrit me tregu veten krahasimisht me kundërshtarët e tjera? Ajo më varet krejt prej disiplinës edhe prej përkushtimit, edhe prej sa ti don që me mri diçka, nëse ti veç don me mri diçka që shumë kemi arrit prej punës edhe përkushtimit të madh. Unë këtë vetë jam mundu që me pas paraqitje sa më të mira, edhe më kanë shku shumë mirë si në sezonin pranveror dhe në sezonin vjeshtor. Po besoj që këtu luan shumë rol se sa të vlerëson ty ekipi yt, mas nej që është të shohin edhe ekipet tjera dhe njerëz tjerë.